E kisha pas qef me di, se kum një hala asnjëherë ndodhi. A probleme që e keni? S'besoj që kum. Inatë problem e pranu. Ani, po. Zemër të shku, zemër të zemër. Ti që du shumë. Unë e ma jo. Valla unë. Ma jo, po thu? Me më dashtë të kështë më shoh ofendu, çdo vetë. Jo, vetëm të ofendu. Mos harro se koalicioni është duke prishur nga ana ime. Tash një koalicion, koalicion e kemi veç veç. Mos harro, mbaron bateria. I musha une. Bateria të uje, po tash veta. Edhe pak. Gja, gja. Ma so. A pse ke qef me ek dikon me zamzi? Ti dush më kon, ti dush më kon luftarak, me arrit. Me diçka që dëgjon para dy jave, dikush tjetër që tregon me tani. Po të deri në zarë të thojnë të gjithë nga. Ja, unë e ku mujt. Ku mujt vallai Me thënë ti të dalësh me zarë të zi. Ja, unë e kam mujt, apo Apo jo? Unë besoj se ti e meriton dhe ki potencial me dalë me zarë të zi. Unë? E meritoj. 100%. A më çka bën ti këtu tani? Kur gjë, këcej. Po, këcen, edhe çka bën? Këcej, A di që ti ndoshta premten ose javën tjetër shkon. Kur do që të është shkruane. Po, jo shkruane s'ka s'është. problem. Problemi është çaq i. Kur do që dal. Edhe besat kanë ndihmu boll më Kur këto. do që dal, Boll. me faqe të bardhë. Boll kanë ndihmu. Me faqe të bardhë, se kam atë problem. Faqe bardhë. Si kom pe kërkujna. U kanë faqe bardhë, na kishim futu. Si marrë tu me Evropa na kish ndihmu dhe bota moti me qenë. As Po borxhe, kena as vujt. s'kom që që është. 500-600 vjet kena vujt. As borxhe jashtë, s'kom që që kështë që. S'ka shke? Kur do që dal. Borxhe? Po. Vallai unë borxhe kam deshtu që. Klodi, deshtu që. Që. E dina se na ka kallëzu Toni. Ha? Na ka tregu Toni. Për me Toni e dina. ki tregu borxhe që kam shumë, ha? Mirë ki po, vërtet është kjo. Allah të mos zotit. E, borxhi është... Ki kujdes për nesër lutun aty. E, Unë aty. borxh e, me pas... I po ki u pas ki kishos, no? Valla unë e kam. Valla unë e kam pasha zotin. Kreditet Valla- llogaritën borxhe. Po, a me kredite kam. Borxh është kur ju ik, po ajo është lloj borxhi tjetër, unë po foli për borxhe tjera. Cila borxhe tjera, Po, ai trego? Ik njëri për borxhlive. Cila borxhe tjera? Njerëzit që ju merr borxh. Ky Cila? financa se në projekte ka borxh. Personalisht nuk Normal ka është kjo. Ashtu ka gjithkush. Projekti jam 12 milion, tash Ajo se është ti ke gjithçka. borxh 250.000, 300.000, çka është? Ajo Financat Atë kam borxh, atë kam borxh, ndoshta 4-5 milion. Çka është kjo? Ju kallëzoj drejt. Apo foli për financat, çu me çyre, nuk ka kapacitet. Hajde tregom. Vjen muj ki borxh, dush mi dhon Tjetër. dikujt. Hajde po Se foli komën për e financat. se komën e Tash qysh e menaxhon borxhin Se në tjetër sen. komën e fjalën për borxhe në bank. Kredi. Okej, tregom atë cile borxhe për shembull kam unë tjera. Ky e ka borxhin. Nuk e di unë. E cila borxhe tjera për kam unë? Ha? Unë tash ka Qysh bëhet një projekt, për shembull se don me bë një lagje, edhe të shtëpia, hajde qysh bëhet. Nëse nuk ke ujë, nuk ke rrym, qysh bëhet? Hajde projektimin e rrymës tregom. Na ke Muzikën e pa shpjegu. i la. Jo, Çfarë na punu? Projektimin e rrymës. E ke shpjegu krejt. Qysh duhet me bë? Qysh duhet me marr përqimin e A din? O zot. O popullat, pse pe marrin më këto këtu? Tash Që me dush ta me aris nxit ty. me ashtru. Se me edhe ta këtë. nxit ty edhe pak. Ha? Edhe pak, edhe pak, je. Mu me më nxit? Edhe pak me ta Mu? nxi, me ta A nxi. nxi, me më nxi. Çka? Me më nxi, Qashtu. a prit po ta japi një tenxhere nështë më nxin ujin. A don ujin me më nxi? Çka? A pse pe foli shtina? Po të kuptoj. A ke nevojë për ndërmjetësuesa? Jo, unë, Lavina, cilin debat që ke pasi me Po ti çat ka thonë ky para dy javë je të fol mu. Cilin Pra, debat që këna pasi Pse? aty ka A, pas ndërmjetësues. Mu? Ndërmjetësues ki ti që i afrohesh Albës të veshin Prime. Po Edhe qyre, ti qa me unë- thonë, O, edhe ajo ka thonë, oj, Qamile. A i mirë? Mirë, mirë. Po e ka ra këtu. Ra. Rëshiti të lënë. Pak, pak, pak. E pak. lunu për një me që të pushim. Hajde Labinot, hajde. Hajde, shpërthej. Se e, nuk kam as Alban unë edhe një javë, as se ke Klodin, as Londrimin, keret. Këta kur si kom pas, s'na si debat, s'kom nevojë për asnjërin. Unë debatoj vetëm. Në cilin debat? Mirë është, hike. Hajde tregom çfarë po do. Folim për ty, a. Hajde, hajde krijoje debat. Se këtu kanë më forcu që shto të. Po, pra. Hajde ta krijojmë pra, çka përfshirje për shembull që keni ju që ta me borxhe, cila janë borxhe? Nuk e di unë të edin. Pse e bone qatë borën e S'di unë madhe? çfarë borxhi Pse? kete. Pe kujton që je dardaleca? Se që ajo është dardalec, që e bore e madhe. Po, rob borë, po të marrun Pa ta më, do të thonë ti ki tregu veten çka je. Edhe që ajo të pengoja? Jo, jo, Më thonë, veç se ti i tregon veten që je dardalec. Sa që dardaleci të Pse po pengoj. buskuqi? Pse edhe vetë marrova një dardalec, Vetë ja vetë ti i lasha tregon që je Milabina. dardalec. E marrova një dardalec, Pse e shkon te vajza? Pse do me bu kriju një lidhje falso që me shku deri funda? Po nuk S'jam shkon. unë falso Kjo sikur shkon te. finale, ti nuk shkon. Nuk jam unë fallë sikur Ti nuk shkon. S'jam unë fallë sikur A kupton ajo? Ti nuk shkon. Ti thojshe që po kryej lidhje me Dolqen, tash me to, A e ke përqimin tani me vallai vetë, ma ke Kushtrimin, pranu tash- që ke përqimin për Dolce. Për krejt Vetë kom ma ke pëlqim pranu. unë, për krejt, veç për ty jo. Keni ju oret merreni. A ke pranu? Kujt është ky xhupi? O, Jam lab. i, jemi jo. S'po din ku mu kapesh, po kapesh kot. I Pa kujt? problemi unë s'du më kap se s'kam çka se ti nuk ke kurrgjë ti s'je as Po mama jote. hiqeni nga lavanderia. Po kapesh. Kush po dirë? Ku po të vëm ti që kam pëlqime, hajt, ku po të vëm? Më fal. Ku po të Ajo vëm? pëlqimi është shumë i bukur. Ku po të Lumja vëm? me pas. Kisha qenë, kisha qenë i pa, kisha qenë unë i pa martum. Pasha zotin se se kisha kthy asnjënën. Ku është vjen bujrëm, mashallah. A din lumi ajo që vjen. Me njerë. Po tash ti Ani, çka qa me bëhu po tash këtë? Më fal, çka të krijoj unë me ty? Çka ke dhënë ti për 5 javë? Zarë 4 të javë. zitë këmë ty. Muz, po lere be zarë zi, o vlla, krim doni doni që Emrin njerëzit. notit a kum jap? Më fal, prit. Noti unë e kam prej kur kam lind. Jo, jo, se ke A, pas kupton? traum. Jo, jo, notin, ka pas ke edhe note traum, aty në traum fan ke peqën pas. time. Urno, Traum ke pas. u kry. S'për, u kry. Me ty rregull është. Tash, tregon. U kry, mos thuj pa lidhje, por rregull u kry. Thash Ama mos haro që faleminderit, ky- nuk thash pa u kry. lidhje, faleminderit. Ky po vjen prapa te, a di pse? Pse po më po tenton me shpëtu nominimin këtë tjetër, nesër edhe javën tjetër, duke pas parasysh edhe edhe Arditi ashtu, shkoj e dihet e ti, a din do një vot prej teje, Tash prej atina, ti, prej atina, nëse a çdo di pa që raport- unë e, nuk përshina kur te grupi jot. Nëse çdo Unë nuk vi me raport, këtë çdo votat e aktivitet tua. e kthen roman, E imi, Alesku, a mundesh? Po. E fal, për jashtë, për jashtë, fal, e di. kuptoj. Tash, tash, e kupton, pse po shkon te kjo mja marr votat e kësaj? Pse? Se po më shumë muhabeti me to. Ama tregom ti Pse mos më nejt me to, rri me to, Pa rri me si je to, ti dje rri me për shembull, kushtrimin. ti rri me s'pëlën to që njeri më me thonë bol të kushtrimi rahat me As Dolce, ti s'rri ti kurve. ke shku shtrat. Lere më njeri me Shkoj se bol po primër. Shkoj se po më shkon Pa jo mëre, por për lere mëre vllane po bol. të Se unë da unë me ata. Ku E pasha po arsyeshme me të bol ata dy. Ku po Pse? të Jo, jo, ti e Jo, dojë mërë, se ta dalë ta qyrë, mos promovuar po kam nga diku. dhjero prej kur Po, të cola. po. Se i lojtari Po, kam do. prish maqina, më kam Je prish. lojtari do. Unë Pa lojtari dje do. ka ty lojtari do. Super, në rregull. Ka manipulu Alba qështu. Tregom ti. Qështu ka manipulu, Unë Alba nuk e e cilla unë qështu. Po, po, po. Tregom ti që ke E kryer. le lojën, se të manipuloj ajo, se ke lojën as për grutone, as për Dolqen, as për kushtimin. Lojën me Maica. Qa? Me Se unë jam burr kur them po, po. A kupton? Se the po, ta punë. Hajde po, po, hajde po. Hajde luj qyqe, mori shyre, na ka dhe kresa paskale se tu Hajde luj qyqe. Ku debatosh me mua se për na se Leona se kon hiç. Po ti je tu marr qafë, je tu shku falso. Jo, jo. Bravo vajzës, për me mat ndaj vot, po ti jep kjo një një vot të gjysë. Po dy jo. Buta të një marrë se kom emri Labinat. A emër Labinot, për kaj jep emër Labinot, tregoma. Për cilë fshat? Tregoma. Hajde. E Elbasan. kena pas këtë temë. Por ka dy labinota. Se më përsërit, Labinoti shumë i përsëritshëm. Mal e labinoti Këtu më Nove, thonë, dy fshate në Elbasan. Sa për së për fshat informacion. E çka është fjala labinot? e di. Edhe një klub futbollistik në Shqipëri ka pas emër labinot. E kena pas. Po ta them, në Elbasan. Tri herë Nëse kena s'ki pas ditur. këtë temë. Po ta them. Ama Kur e çka marrë tash? këtë A kupton? pyetje, shpjegoj A kupton? këtë Pas zotë sa i ke komër. Çata. Po hec se bërbate ki boti, Po prap. nëse të nunë të shameton po ti ma more, ma vjere. Edhe diçka tjetër. A pse që i përsërish mirë lexueshëm lap. Po çka me kriju ne me ty? Hajde po kriju, hajde po flasim pra. Hajde po flasim. Hajde po flasim. Labinot. Hajde po flasim. Nuk je qa që forca menon. Unë jam As shumë i 10% fortë, a di nuk je pse? qa co menon. Kur unë s'ta kom njoft as emrës Nuk BM, kurse je ti ki i kqyr, fortë, co mendon. në, a mos jam Shqipërisë, po lale, Nuk flas pak si je i Tiranas. fortë, co mendon, A di, nuk je i ti fortë, ki co shku mendon. krejt komplet dhe ki Je pru një dop. lajm të rrajshëm Je prej burrac, jashtit, je që ki tinzak. se kam unë një fëmijë Tinzak. në Serbi. A kujton që e loni fëmijë tima? Tinzak. A a kujton, a? Tinzak. A s'po djerë more, turp. Tinzak. Par zotën, si të Tinzak. thret më halla. Ti nxak. Hajde. Të kom ti mu. U ta them. Tinzak. Tinzak. Labinot. Tinzak. U ta them, Labinot. Pse shkojsh brapa kësaj në krevat? Tinzak. Shkoj unë O, ku s'po du. të s'po të them diçka keq. Unë e pëlqej, po pse? Mos e pek marrë grurin e ujë aty. të- Jo, jo, s'ka gjë, mund të prekja ai. Unë e kom shoqe. Po s'bëni muhabete koti. Ne përqafojmë i rinë të gjithë. Pse se lën? Ku është problemi yt? Mos e, diskutoni për ndonjë gjë tjetër, jo për këtë budalliqe. Pse? Po jo, s'është budalliqe. Po, edhe ti ke ardhur në krevat. Unë e kam marrë se më ka më ka më ka Jo, ke detyru, ardhur dhe ka raste detyru. tjera. Ja, Jo, kam marrë s'ka për- lidhje. Për të përshëndetur, S'ka lidhje, me të po jo me bravo. jo me S'ka. najt që s'ka kërku hajde do që se kanë lëshu muzikë la jashtë, hajde me shku. Po, s'ka gjë, qa është kjo? Ku po të dhanë? Qa është kjo? Po e di, e kam po, pse përqafoni ju? Dë? A, mos i e kështu? Si ashtu si ka Mos për, do të thonë mos pëlqen. E s'ke qef me pranu. Ma shiko Po, mu më ke thonë, ja, lama, më ke thonë lavandriti vet. Po. Edhe Ludo ka thonë publike, publikisht se baj. Ludo, Ludo, Ma, Po, dhe, mikrofoni është publikisht okej. se baj. E rregullova, besoj. Më thonë, Ludo, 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 Ludo.